Shumica prej nesh e kalojnë pjesën më të madhe të jetës duke punuar, kështu që nuk është çudi që puna jon mund të ketë një ndikim të madh në shëndetin dhe mirëqenien tonë të përgjithshme mendore. Ndërsa puna mund të sjellë stres, trishtim dhe zemërim në jetën tonë, disa gjithashtu gjejnë kënaqësi, qëllim dhe lumturi në punën e tyre. Sipas raportit të vitit 2024 të Gallup të gjendjes së vendit global të punës, 34% të anketuarve në mbar botën thonë se ndihen mirë, ndërsa 58% thonë se janë duke luftuar. Rreth 8% të anketuarve në mbar botën pranojnë se vuajnë në punë. Ata që ndihen mirë raportojnë më pak probleme shëndetësore dhe më pak shqetësim, ankth, trishtim, vetmi, depresion dhe zemërim. Ata raportojnë më shumë shpresë, lumturi, energji, interes dhe respekt sipas studimit, i cili bazohet në vlerësimin e përgjithshëm të jetës dhe kombinon perceptimet të anketuarve se ku janë tani dhe ku e shohin veten në të ardhmen. Sondazhi ka anketuar popullsinë e rritur në më shumë se 160 vende. Të dhënat për këtë raport të mbledhura në vitin 2023 përfshinin rezultate nga më shumë se 128.000 të anketuar të punësuar. Vendi më i mirë në botë për të punuar është Finlanda, që ndiqet më njëherë nga Danimarka dhe Islanda. Vendet europiane dominuan listën me 7 shtete. Rajoni regjistroi përqindjen më të ulët të punëtorëve që thanë se po monitoronin në mënyrë aktive ose po kërkonin një punë të re, dhe përqindjen e dytë më të ulët të punëtorëve që përjetojnë trishtim të përditshëm sipas raportit.